kemi arritur sot të kemi rreth 100.000 pensionist që kanë pensione mbi 300 euro. Kemi arritur të fusim në skemën e kontributeve, pra të detyrojmë pagimin e kontributeve shoqërore të rreth 300.000 punonjësve, që ishin komplet jashtë. Ishte mesataja 105, është 190 e pensionit. Tjetra janë disa që thonë, po mi më hiqë janë i deputetve fare. Pse i marim, pse rizem pagat i deputetve? Të para njerë, pavarësisht se për shkak të një numrit caktuar deputetë është figura e deputetit është bërë zhele, shumica e deputetve nuk e meritojnë fare këtë lloj perceptimi, dhe në fund të ditës pagat për kuvendin e Shqipërisë janë paga për kuvendin e Shqipërisë, pavarësisht se që mund të mendojmë e që mund të themi për disa deputet e për disa tjerë. Por, edhe si kur ne ta pezullonim fare parlamentin e të mernim të gjitha pagat e deputetve, e dini ju se qa ndikimin do kishtë dhe ke pensionet kjo? Kjo do kishtë një ndikim 30 lek. 30 lek. Sigur ta pezullonim komplet, qeverin bashkë me deputetve. 30 lek. Ka qënë njënë ishë mani menu, që thoshte do t'i japim gjelë për vitri. U kujtohet një gjelit që është duke kënu si gjysma gjel atje në majtë pengjeres. Po, edhe ju jepte një gjysma gjel atëhere, edhe ju abonde për gjithë madhe. Jemi duke finalizuar dhe do të rrisim bonusin e fund vitit që do tjetë çdo vit aty. Jemi duke parë një plan rritje të pensioneve gradual, duke shtuar ne pjesën tonë, por duke filluar edhe një tjetër operacion për të rritur të ardhurat nga ata që duhet t'i paguin një për një sigurimet shoqërore nga paga.